Luftimi i virusit korona, ndërtimi i një sistemi shëndetësor efikas dhe funksionalizimi i sigurimeve shëndetësore janë disa nga pikat e programit të qeverisë së re për shëndetësinë. Në fushën e shëndetësisë, situata e krijuar në vend për shkak të pandemisë na imponon një qasje shumë të kujdesshme ndaj këtij sektori. Do të punojmë ndërtimin e një sistemi shëndetësor që është efikas, i mbështetur në resurse të qëndrueshme njerëzore dhe financiare. Reforma në sistemin shëndetësor do të ketë në qendër ngritjen e efikasitetit të institucioneve shëndetësore në gjitha nivelet, pastaj përmirësimin e infrastrukturës, funksionalizimin e sigurimeve shëndetësore, shfrytëzimin optimal të resurseve e kështu me radhë. Në Federatën e Sindikatave të Shëndetësisë konsiderojnë se ky program i qeverisë për shëndetësinë është shpresdhënës vetëm nëse do të zbatohej. Po dorën zemër me vëmendje të posaçme komparcial ekspozimin e kryeministrit. Edhe 6 pikat të cilat i ka paraqitë për shëndetësi kanë qenë mjaft inkurajuese, por shpresoj tashti që përveç deklarimeve të jenë edhe në vepër, sepse siç po shihni situata globale duke përfshirë tash edhe Kosovën, kërkon një vëmendje të posaçme në shëndetësinë publike. Ndërsa në shoqatën për të drejtat e pacientëve janë skeptik për programin e qeverisë për shëndetësinë. Kemi pasë janë disa premtime të zakonshme që kanë qenë edhe vitet të tjera janë në riciklu. Ne kemi një qasje tjetër dhe konsiderojmë se një plan i tillë nuk mund të përgjigje gjitha nevojat që i ka popullata. Të dy bashkëbiseduesit japin sugjerimet e tyre për qeverinë e re në fushën e shëndetësisë. Një, duhet mi pas parasysh e para e thashtë që buxhetit duhet të rritën, të forcon institucionet, po thashtë një qka është e shumë më rëndësi për punëtorë qëndësorë, është që të shikohet mirëqenia e tyre. Ju e dini që ligji pagave pritet në fund të muajit të miratohet apo të mos miratohet nga gjykata kushtetuese, mirë po qeveria duhet të përgatitet se si të bën rritjen e punëtorëve me të vërtetë të lodhur, dhe ju dini se sa vite luftohet në këtë çështje, andaj janë tri komponentat kryesore: rritja e buxhetit, menaxhimi i pandemisë dhe rritja e mirëqenies sociale të punëtorëve shëndetësor. Ne sugjerojmë vetëm implementimin e reformës së nisur vitin 2019. Pa u implementu ligji i sigurimit shëndetësor, ne nuk e shohim asnjë ndryshim që mund të ketë në sistemin shëndetësor. Gjitha ndryshimet e tjera do të jenë kozmetike. Këtë praktik tani më e kemi parë. Unë konsideroj se ministri i ri duhet të fillojë përgatitjen e një strategjie të shëndetësisë, e cila vetëm përfundon tani, dhe kjo strategji ta çojë ta miratojë në Kuvendin e Republikës së Kosovës, pasi që është obligim ligjror. Të dy bashkëbiseduesit shpresojnë që qeveria e re ta ketë prioritet shëndetësinë, pasi që, siç thonë, Kosova ka nevojë për një sistem shëndetësor të qëndrueshëm.